E gjithë Shqipëria feston në 28 nëntor, 98 vjetorin e saj të pavarësisë në Flamurit kuqezi. Me rastin e kësaj dite janë planifikuar njësër aktivitetesh në të gjithë vendin. Epiqendra e festimit mbeti qyteti Vlorës, aty ku më 28 nëntor 1912, Ismail Qemali ngriti Flamurin e pavarësisë. Në këtë përvjetor të 98 të pavarësisë së Shqipërisë, gjatë ceremonisë festive në Vlorë kanë munguar krerët e politikës. Ndërkohë në ditën e pavarësisë, presidenti Bamir Topi dhe kryeministri i vendit Sali Berisha kanë marrë mesazhe të shumta urimi nga liderë botëror. Festimet për 28 nëntorin u kanë munguar në të gjithë vendin. Flamujt kuqezi kanë zbukuruar gjithë qytetet kryesore në vend. Si sot 98 vite më parë, delegat nga gjithë Shqipëria mbërritën në Vlorë për të ngritur Flamurin, atë që në histori njihet si dita e Flamurit. Në 28 nëntor 1912, plaku i urtë i Vlorës Ismail Qemali përpara qindra njerëzve ngriti Flamurin kombëtar, duke shpallur në këtë mënyrë pavarësinë e Shqipërisë. Kjo festë kremtohet nga të gjithë shqiptarët në Shqipëri, Kosovë dhe diasporë.